Bonjour et bienvenue dans Taste. Përshëndetje dhe mirë se vini në Taste, Japonia. Toka e mrekullisë gastronomike. Ndodhemi në malet e Naganos, të cilës quhen për prodhimin e misos, brum soje dhe orizi që përdoret kudo në të gjithë kuzhinën japoneze. Tani do të takojmë një prodhues që ndjek traditën më të pastër. Nëse ka një pjatë që është elbësore për stilin e jetesës japoneze, është padyshim supa miso. Shoqëron pothuajse çdo vakt dhe ndihmon në tretin e tij. Japonia ka më shumë se 1000 prodhues të misos. Njëri prej tyre është Kesuke Ishii, paraardhësi të cili themeloi kompaninë Ishii në shekullin e 19, që atëherë misoja është fermentuar në fuqi druri selvie nga 1 deri në 3 vjet. Receta nuk ka ndryshuar: oriz, krip, soj dhe durim. Brumi i fort aromatik punohet në dorë. Sot, shumica prodhuesve duan sasi dhe shpejtësi. Misioni ynë është të ruajmë njohuritë tradicionale, shijen, ngjyrën dhe aromën e tij në plana fatgjatë, dhe të transmetojmë brezave të ardhshëm. Provinca Nagano prodhon pothuajse gjysmën e gjithë misos japoneze. Megjithatë, ka qindra lloje në vend. Për këtë, shkuam në kryeqytet. Jemi në Tokyo për të parë nga afër një dyqan misoje. Jam i sigurt se do të gjejmë gjithçka që duam. Aromat, ngjyrat, gjithçka këtu të hap oreksin. Njerëzit vijnë nga shumë larg për të gjetur mison e tyre të preferuar. Përdoret në supë, por edhe si erza. Kjo për shembull, përdoret shumë mirë në peshk ose mish. Për më shumë se 700 vjet japonezët kanë ngrënë çdo ditë supë miso. Për japonezët, miso është edhe ushqim për shpirtin. Këtu kemi të gjitha llojet e misove. Ato kanë ngjyra të ndryshme. Pse? Japonia është një vend mjaft i madh. Në përgjithësi, miso është më e errët në veri dhe më e çelur në jug. Kur klima është e ftohtë, miso bëhet më e errët në pamje dhe më e kripur, ndërsa në jug është më e bardhë dhe më e butë. Thuhet se nuk ka kohë të caktuar për miso, por gjithmonë është koha për ta ngrënë. Një supë me miso, një tas oriz. Ky është një ushqim tipik japonez, apo jo? Ashtu është. Një tas me oriz, një supë miso dhe ka disa shoqërues si këto perime të ushqi. Është pjata bazë. Ju bëft mirë. Itadakimasu.